Kaosi në Kuvend, Braçe ironizon ish-kryeministrin, duhet të flasim ose të qajmë për Sali Berishën. Deputeti Rion Braçe ka ironizuar situatën e krijuar në Kuvend, ku edhe sot në nisjen e sesionit të ri, parlamentar pati zhurmë dhe kaos e krijuar nga opozita. Braçe shkruan se prej më shumë se 2 muaj seancat plenare janë zhvilluar me zhurmës e ku ka qenë e pamundur që deputetët të mbajnë fjalime apo të diskutojnë për çështje që janë në rendin e ditës. Ai me ironi shkruan se opozita kërkon të flasë ose të qajë vetëm për Sali Berishën, I cili ndodhet në arrest shtëpie pasi akuzohet për korrupsion pasiv, në lidhje me aferën e kompleksit Partizani. Çajkovski në Parlamentin e Shqipërisë, zhurma e re e një opozite që uren parlamentin. Prej 2 muajsh, fjalën se lë zhurma dhe ka veç një kusht, ose qani dhe vajtoni për Sali Berishën ose nuk ju lëm të flisni. Shkruan Braçe në postimin e tij.